Një informacion i mbërritur në telefon në salën operative në policinë tiranës, e Tiranë se personat armatosur dhe me precedent penal e me eskort me tre makinat të blinduara ka mobilizuar forcat Shqiponia. Në këtë foto të siguruar nga ora news që i e qartë blokimi i mjetëve në zone e qafë ku Ramazan Raja dhe personat që e shëqëronin atë janë daluar dhe shëqëruar në ambjetet e policisë të Tiranës. Mësos ato janë marë në pyjt e me trajektoren e levizis dhe përsin e tre makinave të blinduara. Ramazan Raja, është një pjitë deputetit e Parti Socialistë të përkrujen, Rahman Raja. A i konsiderohet nga policia dhe përkruja si miku i plaren Dervishaj, e cilë për e dy vitës qëndonë rezident në Dubai, me gjithë se kërkohet nga spak për vrasin e kredjan Saliut në shkur të 2005. E mëri ti, u përmënd nga policia dhe në masakrën e mbikalimit të fushkrujes ku mbetet të vrarë tre persona, Bërland Martinej, Dikler Vata dhe Besmir Hoxha. Raja kërkohet për të marë në pyetje si person që kishtë të për njarjen kur pas e zaurimit e intervisave të ti në polici, a e shlën sërisht i lirë. Nipi deputetit më shumë se një vit më parë u bë protagonisti i dhunës ndaj një vajze në gjarë e cila ndodhi në ambjente e të qësu tës. Gjithashtu, u rikëthy në qëndër të vëmondjes pas publikimit e një video ku shfaqe një lokal në fushkuj me Kalashnikov duke terrorizuar rërizuar klientët. Policia e lejës në atë kongë rriti dyshimet e forta si pjesë e grupit të tre personave, ishte Ramazan Raja, Rohan Brahimi dhe Alesio Dubrozin, të tre Një muaj pasëngjarës u shpallën në kërkim nga policia e leqës. Pas njësa muaj shetime, përgëria ka dalë në përfundimin sa akuzë për tretërinë së mund të provojshin dhe njësën nga kësituatë, djekja penalin dhe tyre do të pushohet.